18 punonjës të një rrobaqepsie në Durrës përfunduan në urgjencën e spitalit. Gjatë punës, ato shfaqen shqetësime në frymarrje, marrje mendsh, të vjella dhe deri në gjendje të fikti. Pas kontrollit në urgjencë, vajzat morën serume dhe mjekime të tjera. Drejtoresha e spitalit rajonal Durrës, Nadir Rejani, u shpreh se grave dhe vajzave ju dhan ndihma me njëherë sa po u paraqitën në urgjencë. Më shumë i ka kap paniku, kanë marrje mendsh, kanë dhe nauze, pra që i vjen për të vjellë. Shifrat e tensionit janë normal, ka një ullje të oksigenimit në organizëm. Momenti parë ishte pa kritik, sepse u ndodhën të pa përgatitur, urgjenca në ato momente ishte plot. Tani ato që kanë qenë gjendje më të mirë, i kemi çuar lart në për pavion. Policia ka dyshime se helmimi erdhi nga rrjedhja e gazrave në tubin e aspirimit, që nxjerr jashtë tymin e kaldajes së hekurosjes. Mjekët thanë se kanë marrë kampion e gjaku për kryerjen e analizave dhe gjetjen e shkakut të saktë të helmimit. Ky është rasti i tretë brenda një viti vetëm në qytetin e Durrësit. Dy të tjerat u regjistruan në vitin 2018. Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor vendosi gjobitjen me 500.000 lek, si dhe pezullimin e aktivitetit të subjektit Alpstir deri në 7 shkurt 2019, ku pritet të dalin edhe përgjigjet.